Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë shenjat që trupi juaj shfaq, kur i keni enët e gjakut të blokuara. Arteriet janë enët e gjakut që janë përgjegjëse për transportin e gjakut të pasur me oksigjen. Në gjendjen e tyre normale, arteriet janë elastike dhe të forta, megjithatë ato mund të blokohen lehtësisht duke shkaktuar sëmundje mjaft të përhapura, siç është arterioskleroza. Në Shqipëri raportohen të paktën 1400 raste të pacientëve të prekur nga arterioskleroza çdo vit. Faktorët më të mëdhenj të rrezikut të bllokimit të arterieve janë: kolesteroli i lartë, tensioni i lartë i gjakut, pirja e duhanit, diabeti, mbipesha, mungesa aktivitetit fizik, ushqyerja jo e shëndetshme. Bllokimi i arterieve manifestohet një sër shenjas paralajmëruese, siç mund të jetë dhimbja e pupilës së këmbës. Arterioskleroza mund të shkaktoj bllokim të arterieve të këmbës. Kjo ndodh veçanërisht te duan pirësi. Nëse vëreni se keni dhimbje të pulpës së këmbës që nuk largohet lehtë, shkoni më njëherë tek mjeku dhe bëni analizat përkatëse. Ngurtësim dhe dhimbje të nofullës. Dhimbje në pjesën e nofullës dhe qafës janë rëndomt simptoma të anginës, e cila ndodh si rezultat i qarkullimit të keq të gjakut. Dhimbje ndodhin për shkak se nervi vagus, nervi kryesor, që transmeton sinjalet e dhimbjeve nga zemra, është gjithashtu në kontakt me zonën e qafës, kokës, nofullës dhe krahut të majtë. Dhimbjet mesi. Dhimbjet e mesit shfaqen për shumë arsye, dhe një prej tyre ka të bëjë edhe me zemrën. Zona e poshtme e shpinës është nga më të prekurat kur grumbullohen pllakat arteriosklerotike. Dhimbja është më e madhe sepse qarkullimi i gjakut pakësohet dhe dobëson disjet e vertebrave. Por si të pastroni enët e gjakut? Në ndihmë në këto raste ju vjen edhe hudhra. Hudhrat sigurisht që janë ndërpërbërësit më të fuqishëm natyral. Hudhra arrin të kontrollojë tensionin e lartë të gjakut, niveleve të kolesterolit dhe ndalon zhvillimin e sëmundjeve vaskulare. Përdorni xhenxhefil. Xhenxhefili përmban shumë antioksidant, që parandalojnë formimin e plagzave në enët e gjakut arterial. Për më tepër, xhenxhefili ul nivelin e kolesterolit të keq dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Speci djegës. Speca djegës përmbajnë një përbërës të njohur si kapsaicin, i cili rregullon nivelin e kolesterolit tuaj dhe shmang gjasat e atakut në zemër. Uji me limon. Konsumimi i ujit me limon çdo mëngjes është një metodë e mirë natyrale për të mbrojtur zemrën dhe për të ulur nivelin e kolesterolit në gjak. Uji me limon mbron enët e gjakut dhe riparon elastinën e humbur. Përdorni sheg. Lëngu i shegës në veçantë është jashtëzakonisht efikas kundër sëmundjeve të zemrës. Studimet kanë zbuluar se konsumimi i lëngut të shegës çdo ditë zhbllokon arteriet tuaja në mënyrë efikase. Kjo ndodh për shkak të pranisë së lëndëve ushqyese si kaliumi, magnezi dhe seleniumi. Për të mbrojtur zemrën tuaj, ndonjëherë nuk keni nevojë për ilaçe, por për ushqime të vërteta. Kështu që ruajni atë dhe përmirësoni shëndetin tuaj të arterieve duke konsumuar këto ushqime. Një nga ushqimet që duhet të konsumoni për të mbrojtur shëndetin tuaj janë avokadot. Në vend të majonezës vendosni në sanduiç feta të holla avokado. Një studim i vitit 1996 në Meksik zbuloi se njerëzit që hanin avokado çdo javë kishin një rënje për 17% të kolesterolit në gjak. Ata gjithashtu ulin nivelin e tyre të dobët të kolesterolit dhe ngrinin kolesterolin e mirë. Nëse nuk mund të hanin avokado në këtë mënyrë, atëherë të paktën ta bëni atë të përzierë me mjalt. Drithrat. Fibra e tërheqme që gjenden në kokrat të tëra, të tilla si buka e grurit, orizi i murë dhe tërshëra lidhin kolesterolin me vaktet dhe nxjerrin nga trupi. Kur trupi ka nevojë për kolesterol, ai do të mbështetet në furnizimin e kolesterolit nga gjaku, duke ulur në mënyrë efektive nivelin e kolagjenit në gjak dhe gjithashtu duke zhvogëluar rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Bollguri nuk është vetëm për mëngjes, mund të shijohet çdo ditë në çdo kohë të ditës. Vaji ullirit. Një studim i vitit 2011 zbuloi se njerëzit mbi 65 vjeç që përdorin vaj ulliri rregullisht
kishin 41% më pak shanse të pësonin sulme në zemër në krasi me ata që nuk e kishin përdorur kur këtë vaj. Përdorni pak vaj ullir në vënd të gjalpit ose ta derdhni atë në makarona, salata e të tjera. Nutricionistët këshillojnë se edhe pse vaj ullirit është një mundësie shëndetshme, duhet të sigurojni që ta përdorni me kursi, pasi gjithë yndyra ende përmban një numër të madh të kalorive. Zvendësoni ëmbëlsirat. Bajamet janë zvendësues të shkëlqyer për ëmbëlsirat. Ato përmbajnë një sasi të madhe të acideve yndyrore të shëndetshme, vitamina E dhe fibra. Ndërsa arrat janë një burim i shkëlqyer bimor i acideve yndyrore omega 3, të njohur si acidi alfa-linoleik. Sipas një studimi nga Shoqata Amerikane e Zemrës, yndyrnat e ngopura ndihmojnë në uljen e nivelit të kolesterolit të keq në gjak, si dhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe goditjeve në tru. Prandaj është e rëndësishme që ti konsumoni këto ushqime nëse doni që të përmirësoni shëndetin tuaj. Feta e margarinës. Sterolet janë përbërës që konkurojnë me kolesterolin ushqimor në thithjen e traktit tretës. Është e njohur për 50 vite se ato ulin nivelin e kolesterolit në gjak dhe mund të gjenden në disa lloje të lëngut të portokallit, margarinës dhe të qumshtit. Vetëm sigurohuni që të kontrolloni etiketën dhe sigurohuni që margarina nuk është me yndyr dhe se vaji i hidrogenizuar pjesërisht nuk shfaqet në listën e përbërësve. Llojet e ndryshme të peshkut. Peshqit si skumbria, argan, toni e salmoni janë bomba të vërteta të acideve yndyrore omega 3. Konsumimi peshkut 2 herë në javë mund të zvogëlojë rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve të zemrës, duke ulur inflamacionin dhe duke ulur nivelin e trigliceridëve, edhe madje mund të ndihmojë në rritjen e nivelit të kolesterolit të mirë. Shparagu. Shparagu është një nga ushqimet më të mira natyrale për të pastruar arteriet tuaja. Ai ndikon brenda venave dhe stimulon lirimin e tensionit në trup, duke lejuar që të përshtatet me inflamacionin e akumuluar ndër vite. Ndihmon gjithashtu për të spastruar mbikësjen, kështu që mund të përmirësoni shumë shëndetin tuaj duke konsumuar shparag. Lëngu i shegës. Një studim i vitit 2005, i botuar së fundmi nga Akademia Kombëtare e Shkencave Amerikane, tregoi se lëngu i shegës është i pasur me antioksidant dhe stimulon prodhimin fizik të acidit nitrik, i cili ndihmon për të mbrojtur rrjedhjen e gjakut dhe arterieve të hapura. Formimi i kockave. Brokoli është i pasur me vitaminën K, e cila kërkon për forcimin e kockave, ndihmon gjithashtu në parandalimin e kalciumit nga dëmtimi i arterieve, e cila është plot me fibra. Studimet tregojnë se një dietë e lartë me fibra ul ndjeshëm presionin e gjakut dhe nivelet e kolesterolit. Prandaj, përfshini fibrat në regjimin tuaj ushqimor. Enët e bllokuara të gjakut janë arsye kryesore për shumë probleme të rrezikshme të zemrës. Arterioskleroza, cilësohet si sëmundje ngjitse, e cila ngjitet në muret e enëve të gjakut, si arteriet, dhe ngurtësohen dhe bllokohen. Arterioskleroza cilësohet fatkesisht si vdekje prurse. Ajo është arsyeja pse është e rëndë dhe mban enët e gjakut të rrësisht të pastra dhe elastike. Në këtë video do të mësoni për një kurë kryesisht natyrale për pastrimin e enëve të gjakut, uljen e tensionit dhe niveleve të kolesterolit. Përbërësit që ju duhen janë: një filxhan çaj me lëng xhenxhefili, një filxhan çaj me pure hudhre, një filxhan çaj me lëng limoni, një filxhan çaj me uthullmolle dhe 2 filxhan çaj me mjalt. Por si ta përgatisni këtë recetë? Hidhni të gjitha përbërësit në një tenxhere dhe i lini të zgjejnë në temperaturë mesatare për rreth 30 minuta, duke e përzier atë vazhdimisht. Hiqeni tenxheren nga zjarri dhe lërni lëngun të ftohet plotësisht. Shtoni mjaltin dhe më pas të gjithë lëngun e hidhni në një shishe qelçi, të cilën duhet ta fusni në frigorifer. Por si ta përdorni? Ekspertët këshillojnë që të konsumoni një lugë gjethe nga ky lëng çdo mëngjes, në drek, në dark, me stomakun bosh. Kjo kurë mund të ruhet në frigorifer për rreth 2 muaj. Por si të pastroni enët e gjakut me produkte natyrale? Është e rëndësishme që të konsumoni speca djegës në mënyrë që të përmirësoni qarkullimin në enët e gjakut. Speca djegës përmbajnë një përbërës të njohur si kapsaicin, i cili rregullon sasinë e kolesterolit tuaj dhe mundëson largimin e goditjeve në zemër dhe atakun në zemër.
edhe uji me limon është një zgjidhje e shkëlqyer, nëse dëshironi që të përmirësoni cilësinë e qarkullimit të gjakut në trupin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.